Komisioni jetimor parlamentar për çështjen Qez ka nisur zyrtarisht procedurat për të marrë dëshminë e ish-drejtorit të Qez në Shqipëri, Josef Hejsek, i cili do të pyetet për prapaskenat e privatizimit të OSHE-s, personat e përfshirë, raportet me sekretarin Noel Kalajn, për favorizimet, kontratat dhe për çdo shkelje në dëm të shtetit shqiptar. Lajmi është konfirmuar nga shqiptarja.com nga kryetari i komisionit hetimor Taulan Balla, i cili ka shprehur edhe një herë vendosmërinë e komisionit për t'i shkuar deri në fund kësaj çështjeje. Dëshmia e Josef Hejsek konsiderohet e një rëndësie të veçantë dhe përcaktuese për pozitet e Shkëlzen dhe Sali Berishës. Komisioni hetimor ka administruar një email të ish-drejtorit të Qez në Shqipëri Josef Hejsek, i cili shkruan të lëndrejtorit të Qezit në pram, Thomas Pelsak, rreth një takimi të planifikuar me ish-kryeministrin Berisha dhe të birin e tij me ndërmjetësin Enuel Kalajn. Kjo është një ndër provat kryesore që implikon Shkëlzen Berishën në këtë histori. Publikisht Shkëlzen Berisha ka deklaruar se ky takim nuk është zhvilluar kurr. Po ashtu Shkëlzeni ka hedhur dyshime se ky email mund të jetë manipuluar. Në këto kushte dëshmia e Josef Hejsek, autori i emailit, mund të rrezikoj apo të shpëtojë djalin e ish-kryeministrit. Mbetet për t'u parë nëse Josef Hejsek do të pranojë të dëshmojë dhe nëse po do të konfirmojë apo mohojë vërtetësinë e emailit. Meqense Josef Hejsek nuk është një shtetas shqiptar, Komisioni Jetimor ka vendosur t'i kërkojë Ministrisë së Drejtësisë për të vënë në lëvizje drejtësinë çeke me anë të letër porosisë. Kërkesa për të marrë dëshminë Josef Hejsek është mbështetur edhe nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike në Komisionin Hetimor.